dygjuesia ose bilingualizmi ndikon në vonesat e të folur? Në momentin që nuk kemi prapë theksoj problematika të zhvillimit, dygjuesia nuk ndikon në zhvillimin e të folurit. Madje dygjuesia pasuron më shumë. Po mund të kemi në një moment të caktuar një vonesë të lehtë, për si është e kapërcyeshme sepse një fëmijë dëgjues bilingual vendos të komunikojë në gjuhën që ai ndihet më konfident. Dhe kjo mund të bëjë pak një disbalancë, por të kapërcyeshme, por jo se shkakton vonesë gjuhësore. E qartë, po në momentin që një prindër mund të shprehë që fëmia im komunikon anglisht dhe nuk flet shqip, por gjithsesi është drejtuar një profesionisti. Çfarë le të kuptohet kjo tek ju? Kjo të thot tani këtu është tjetër gjë. Sepse kur unë mendoj bilingual, mendoj një fëmijë i cili po është në një familje shqiptare, por shkollohet në një shkollë internacionale. Por në momentin që një fëmijë është shumë i ekspozuar ndaj ekraneve dhe fëmia flet vetëm anglisht, flet gjuhën e kukullave, në thonjza, nëse mund ta themi kështu, patjetër që është shqetësim. Është shqetësim, sepse një fëmijë nuk mund të flasi gjuhën, ajo është një gjuhë jo funksionale. Në momentin që është një gjuhë jo funksionale, normalisht që targeton edhe është predispozit për të shfaqur problematika të tjera. Që do thot fëmia thjesht nuk e përdor në mënyrën e duhur, në mënyrë e qartë. Okej, thjesht e përdor në momentin kur atij i duhet ose në momentin që ai do të shprehë diçka. Shpreha gjuhë jo funksionale me iden për të kuptuar, domethënë në këtë pjesë, po.